Shpesh nuk arrit t'i shoh dot fytyrat e tyre. Vetëm këmbët u shoh. Shpesh nuk i dëgjoj dot të gjitha sa thonë, por dëgjoj thjesht furinë e nxitimit të këmbëve të tyre. Shpesh harroj se ku jam dhe çfarë jam. Ndërgjegjësohem vetëm kur zhurma e lartë e jetës së vrrullshme më jehon në timpan. Nuhas nga larg tërë aromat e mundshme, të gjitha të paarritshme. E bind veten për ditën tjetër se universi e ka një qëllim edhe për grimcën më të vogël të tij. Sa gënjeshtare ke vetja ime. S'kaloj ditë pa më gënjur dhe e bën bukur madje. Jam përçues shumë i miri të nxehtit dhe të ftohtit deri në thellësi të shpirtit. Trokollimat e hapave më janë bërë bazë muzikore pentagramit të dhimbjes së pafundme. Sa gjigant që janë. Nga këtu nuk i pash një herë. Si do t'i kenë syt vallë? Çfarë ngjyre? Po fytyrat, si do t'i kenë? Të bardha, të zbeta, me ngjyrë, të sinqerta apo të ftohta? I shoh me ato veshjet e tyre të bukura dhe të shtrenjta dhe them, sa ngrohtë duhet të ndihen. Ja dhe dikush që varpon me nxitim. Mbaka diçka në dorë, një valixhe të vogël. Ndoshta është vonë për diku, tamam si unë. Edhe unë jam vonë për diku. Pres dhe pak. Do presa të dalë dhe një herë dielli dhe do të nisem edhe unë me nxitim. Do të nisem drejt një infiniti të pafund. Vraponi ju gjigant të trotuareve. Vraponi.